Unë jam inxhinier të mërë me partin ju thash, jo me Zotin Basha. I kesh pra, me partin që ka Lulzim Basha, sot, me vullën. Me partin zyrtare demokratike. Jam inxhinier të mërë si shumë. Pra, për mu, nuk është Sali Berisha në grata, është Lulzim Basha në grata. Për faktin që e kam ndjekur mrapa në gjithë kazat e ti me qadrën e ti të famshme, i kam dërzuar mandatin e deputetit, ma ka kërkuar personalisht, me gjithë se ka qenë një mandat shumë i vleshëm për partinë demokraciane, në kalen 4 vjetë pa registru fare në zgjedhje, pra në 2017 që bëri një marveshje të fshetë, jo të nësprajnë dhe me Zotin Rama. Ju la dhe juve në një vend të jashtë liste. Këtë thueni dhe këta. Po, edhe pëdali me ato. Jo, thueni të parën. Po, jashtë zonës së sigurt. Po, vazhdojmë edhe me këte. Pra, me gjithë unë kisha një marveshje politike të firmosur nga 6 kryetar partish, pra besimi i jonë me Zotin Basha ka qenë 0. Për faktin që ne i kemi kërkur të rjezë, 6 kryetar partish me firmos marveshje me të. Pra nuk ka qenë një marveshje bilaterale për thjesht me pas një siguri. Kur të qetësohet situata, kur të vinë beteja, do jeni në krat. Edhe me gjithatë, ta shpikoj këtë mëse më bërë, që kjo me intereson më më tepër se Basha dhe se Berisha. Pra, edhe me gjithatë, unë vendosa një pozicion diskriminus, duke shkel marveshjen që vetë kishte firmos Zoti Basha për para 2 javësh. Unë sot, zotëri, nuk jam politik aktive, për faktin se kam hap një proces të partijat demokraciane, do të ketë një leadership të ri. Pra, gaboj Zoti Lulzim Basha me partijat demokraciane duke e penalizuar dhe me mu personalisht, nga gabimit e Bashës, unë sot, kam reflektuar dhe kam ndërheqen. Me gjitha të gabime... Të nëzorit e ty nga politika, me gjitha të... Po, diri sa jap një drejqin nga politika aktive, e kuptoa që kjo ne... Zotin Noga, të bëjnë... E kjo është lajmi, do në thënë, Basha përveç Berishës zjerë jashtë... Atëhere, i morë, Berishë nuk i kanë zjerë, se Berishë është në politikë. Nga partia. Berishë do të nxjerë në Bashën. Nga partia. Unë isha në pamundësit e mija për të vëpëror me te ndaj Bashë. Për mu, Basha do të vëzhdojnë të edhe 8 vjetë tjera në opozitë. Së kisha të fati bëja. I thasha të mija dhe kasë o mjullë historia. Êshtë fati malë sot që ne e kemi Zotin Berisha. Sali Berisha nuk është e ardhmja e partijës demokratike, por është e tashmja. Vetëm Sali Berisha e cilëronë sot partijën e demokratike. Pra, nga kapja e Edi Ramës me Lulzim Bashën. Kjo është edhe arsyeja që unë sot jam në krajën e ti moralisht dhe politikisht. Unë nuk do të bëj, edhe në qëse met Lulzim Basha. Sa të jem unë kryetari partijës demokratike, asë njerë kur nuk do të bëj marveshje me të. Asë njerë. Me Zotin Basha dhe me partijën që do të drejtoj Zotin Basha. Absolutisht. Zotin Noga, t'ju bëj një pyetje. Vete me shtrimin e asaj partije.